Si të ruhemi thot nga ziliqarët? Mënyra më e mirë për të ruhet nga ziliqarët është maj mend këta tre këshilla. Një, kërkoj ndihmë Zotit. Kul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, min sharri ghasiqin idha waqab, min sharri naffathat fil uqad, min sharri hasidin idha hasad. Pra kërkoj mbrojtje Zotit, ruaj Zotit, se çfarë do që të bësh ti, ai ziliqari ka zonë prit vëlla. Miz me kap ti, thot, kapi. Ai mund këtë marrë aeroplan për vete, mund këtë marrë një avion, si duket as i gjatë përballë asaj mizës tate, gjithë stresi ti është kë miza jote. E para gjë duhet të kërkosh mbrojtje Zotit, vetëm Zoti mund të bëjë dërmon me këta njerëz. E para. E dyta, mos i ekspozo të mirat e tua për balë këtyne njerëzë. I them në jepë në një vlaj që të regon, i të regon të mirat me qëllisën takimi, dhe më vla, mos më burë. Për Zotin e më vla, i bilen, përgjësi dhe në shumë të në rastë, gjitha gjonë që i ka të regon në për takimi, dështim, i sukseshëm. Pse duhet? Mos i ekspozo. Mund tjetë e që ke përbal ziliqarë dhe mund tjetë e që ke përbal dashamirës po mahnitet dhe të këput njësoj si ziliqari. Mos i ekspozo. Kush është kjo? E dyta. Nëse ata do të përbalën me suksesin tënd, apo më të mirën tënd, mos u azmavo. Futi në nën, kështu që thotë, Allah, ishala po bëhe, po së më duhe ta, më kesh pun, fut në i diska t'il, aty e knaq atë, dhe shun zjarin e zilis ti. Kër i thuti, po më po, bo, po më thonë drejten prap, akom, ha, thot a i më duhe se sjeka më hala, tak i bjerë zjarin. E dyta mos e ekspozo. E treta, boj dhurata. E shu, ja shu zjarin e zilis. Merë që rase, bojnë e dhuratë, qojnë e gjionë, s'ka problem. Sepse në momentin që shkonë dhuratë, ta shuhet energia negative, bje, shuhet zjarë. Të regjiona majë, menë.